Si sport është tenaj ri, kurse si loj, se dalon sport edhe loj. Do loj njerës shkojnë, lujnë, arktohën, nëse anë e mirë, po si sport. Vështirë. Unë e thash gabimirë se nuk është edhe i ri, se pe i 2013 ka gara, po nuk është nashta shumë i popularizum në atë kuptimin, sepse njerës të frekuentojnë edhe nuk e, se na zakonisht kur kemë qasjen diçka të letë, nuk respektojnë, a kemë qefë diçka që rënë, a di që s'kemë akces, atëherë e konsiderojnë të madhe. Informacion ka mjaftu shumë, mundësi ka shumë, dhe më honë sot janë, kër e këshyri për 2013 edhe 2015, kër u pranu Federatë Botënore dhe Evropiane, Federata e Kosovës, është një ekspanzion, është one vetë jenë, prej filimi deri sot aty, ka njerë nuk umbesohet sa shumë, sa shumë i nga zhvillu edhe sa shumë kina në rrjevde. Êshtë për mu krenu kjo punë.